Rreth 25 milion turqë që ose një në çdo tre banor të Turqisë është me gjak shqiptar. Diplomacia turke pranon se shqiptarët drejtuan perandorin që pushtoi Konstantinopolin. Prandaj edhe sot ata gjenden kudo, në të gjitha fushat dhe nivellet e administratës shtetërore. Është e vështirë që të gjesh familje pa tre vetë të lidhur me persona me origjinë shqiptare. Martesat e vendasve me vajza me origjinë shqiptare janë nga më të preferuarat. Kjo e ka shpjegimin të karakteri tyre i mirë, një koqire, të ndershme shtëpiake, pa folur këtu për bukuritë e cilësit tjera me vlerë. Një nipi Alipasht e Pelenës ka qenë gjyhtar në Stambol. Në shënimet e ti, diplomati shqiptar Ali Ymeri shkruan se ka harruar emrin e ti, por takimi me të ka ndodhur më shumë se 40 vjet më parë, në vitin 1973. Sternipi Ali Pashait i ka thënë diplomatit shqiptar se edhe në fushën juridike ka pasur shumë shqiptar. Pa u shkëputur nga një temë e tillë, Ali Ymeri shkruan: në një kafene ku ndodheshin turqe shqiptarë, bëhej një bizedë e lidhur me temën e mësipërme. Njëri prej pjesëmarrësve në bizedë, shqiptari i quajtur Rushdi, nisi të flasë me superlativa për vendin që zën shqiptarët në jetën politike, shoqërore, ekonomike, institucionale e ushtarake në Turqi. Mirë po, ky theksim i natyrshëm nuk i pëlqeu një zyrtari turk që u ndodh aty. Duke ndërhyrë ai ju drejtua Rushitit: ju mos doni të na nxirrni edhe pejgamberin shqiptar? Miqësisht, ky i fundit ju përgjigj: nuk përjashtohet që edhe ai tjet i tillë. Edhe ministri jashtëm turk pohon origjinën e tij shqiptare. Duke dashur t'i referohemi drejt për drejt atë çka ka shkruar diplomati shqiptar, po citojmë një nga dëshmit diplomatike të tij. Ishim në hollin e Hotel Keban në Stamboll. Në një çast në punë si recepcionit më afrohet dhe më pyet: në çfarë gjuhë flisni? Po flas në gjuhën shqipe, i përgjigjem. Aty pranë ishte edhe gruaja ime. Ua, thaj, edhe unë jam shqiptar, por nuk di shqip. Nuk a jo, mjaft që nuk keni harruar se jeni shqiptar dhe krenohemi për këtë, i thash unë. Ju jeni shumë i ri dhe shqipen edhe mund ta mësoni. Dhe mëtej vazhdova ta pyes prej nga ishte, edhe kur kishte ardhur familje ti në Turqi. Familja ime ka ardhur nga Shkodra, më thaj. Baban e kam pasur generale, tani është në pension. Gjyshja më ka folur shumë për Shkodrën dhe njerëzit e saj të mirë dhe trima. Pas i mbaruan bizetën rutin, i dhash kart vizitën time dhe ajtë të tin. E lezova dhe vurare se mbi emri ti ishte i njëjtë me atë të ministrit të jashtëm turk. Çfarë keni ju ministrin e jashtë? I drejtohem përsëri atij. Axh, tha tjetri me shqip. Në bizetë me ambasadorin ton në Ankara, Ylvi Lullo, i tregova këtë ngjarje. Avash, tha ai duke qeshur, se ne bëre Turqin të gjithë shqiptare. Ylviu nuk kishte shumë kohë që kishte ardhur në Ankara, ndaj reagonte edhe kështu, ndërsa unë isha më i vjetër në Turqi. Ti mos harroj, thash duke qeshur, se të tat Gjazabitin e ke patur vali në Irak në kohën e perandorisë Osmane, por edhe dy dajat e bashkëshorë të suvran Çanakala në kohën e luftës shqiptare. A i ishi tërhiqja i dhe të mjep të drejt. Këtë diskutim vazhdoj gjatë dhe unisola edhe shumë shembuj tjerë të pranisë së shumë elementëve shqiptarë me banim në Turqi. Duke dashur të mbyllë këtë diskutim, Ylviu me të qeshur më tha: më tregoj një vend këtu, në Turqi, ku nuk ka shqiptarë, se për të pasur ka kudo. Pas pak kohësh do të gjendeshim përballë një rasti jo të zakonshëm. Ambasadori në Ankara, Ylvi Lullo, kishte ftuar për dark ministrin e jashtëm turk të asaj kohe. Ishte viti 1972. Haluk Bayulken, së bashku me disa drejtorë të kësaj ministrie dhe tre ambasadorë të huaj miqtë të tij. Në këtë darkë kisha edhe unë i pranishëm. Atëherë isha në Stamboll konsul i përgjithshëm. Gjatë kësaj darke, sa intime aq edhe miqësore. Ministri turk, duke folur me ambasadorin norvegjes, tha këto fjalë: ne me ju jemi antar të të njëjtave aleanca politike, ekonomike, ushtarake, ndërsa me shqiptarët jemi vëllezër, e në të njëjtën kohë na lidhin fate dhe interesa të përbashkëta. Pa aty gjeti rastin, pas më të voglin hezitim të deklaroj se edhe ai vetë ishte shqiptar me origjinë nga Shkodra. Sikur se na tha ai, e ëma i kishte folur shumë për vendlindjen e saj. Bisedat më të preferuara kishte ato që bënin fjalë për Shkodrën. Shumë do me thënë që fakti që pas këti deklarimi edhe disa prej pranishmëve pohuan se ishin me origjinë shqiptare.
kurse njëri prej tyre kishte gruan me origjinë shqiptare. Kjo flet për atë realitet e për numërin e madh të shqiptarëve në Turqi, të cilët në shumicën e tyre ndonë se nuk e ruajnë gjuhën e origjinës, asnjëherë nuk i fshehin ndjenjat për ta quajtur veten shqiptar. Kjo shpjegohet me opinionin shumë pozitiv që ekziston në Turqi për shqiptarët ndërshekuj, për ndërshmërinë, aftësinë. Besa ndaj fjalës së dhënë njihet botërisht dhe formulohet Arnaut Besase. Konsiderat atila i ndesh gati në shto bizet me njerës zakonëshëm, por edhe me atat nivelleve të larta zyrtare. Kjo në gëzonte dhe në letësonte misionin tonë. Në shënimet e ti, diplomati shqiptar thotë se shumë zyrtar, kur binte fjala për Ataturk ku në nënvizonin vëmendjen, kje të regon të kjoj fundit për Shqiprin. A i shën vitin 1928, kur a me zogu shpal monark, pa knajsi e ti shkoj deri në ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike me të. Aktin e shpalljes monarkis, Ataturku e konsideroi hap mbrapa dhe ndërprerjet progresit në Shqipëri, në kundërshtim, natyrisht, me atmosferën civilizuese ku patyre Europa prej vitesh. Alimeri shkruan se edhe për para këtyre njarjeve, Ataturku ishte interesuar për të ardhme në Shqipëri e moderne e të pavarur nga fuqit e huaja. Pikrisht për këtë dhe në funksion të këti qëllimi, rreth viteve 1920, dërgoj një numur kuadrosh me origjinë shqiptare me shtyre kolonelin Selahudin Shkoza me origjinë nga Prizreni, i cili në qeverin që doli nga Kongresi Lushnjës me 1920 u caktua Ministri Mbrojtjes së Shqipërisë. Qëndrimi zyrtar i matur i vendit tonë ndaj origjinës shqiptare të Ataturkut është një arsye më tepër që ndikon të vazhdimisht në rritjen e respektit të konsideratave pozitive për Shqipërinë. Ataturku në politikën tonë shqiptare është cilësuar gjithmonë si burr shteti, reformatori madh turk, çlirimtar i vendit të Turqisë dhe mbrojtës i flag dhe i vendosur i pavarësisë nacionale turke. Ne kur nuk kemi rrahur gjoksin për origjinën e tij, sepse kjo nuk ishte një merit. Gjatë këtyre diskutimeve pati shumë persona zyrtarë që pyesnin e donin dinin mendimin tonë si diplomat shqiptar. Darsa ne ju dhëmë përgjigjen zyrtare, si pas cilës Ataturku nga shteti ynë njëj si reformatori madhi shteti turk, të cilit i shërbeu me devotshmëri gjatë gjithë jetës tij. Ish ministri i parë në qeverin Ataturke, Tefik Rustu Arast, gjatë një vizite kortezie, që i bëra me rastin e emrimit ti në Stambol si konsul i përgjithshëm, në bizetesi për midis tjera shmëta, Ataturku nuk ishte të asnjëherë se ishte shqiptar, por kur nuk e kishte mohuar. Ndodhi që Enver Hoxha të merrte në mbrojtje Turqinë gjatë krizave të njohura të Kipros në vitet 1965-1974. Mbështetje bërë nga anë e Shqipërisë nuk duhej kuptuar si një çështje emocionesh, por si domosdoshmëri për zgjidhjen e konfliktit në rrugë paqësore mes dy vendeve të interesuara, Turqisë dhe Greqisë. Mirë po ky qëndrim rriti edhe njëherë në sytë opinionit turk respektin ndaj shqiptarëve. Bashkë këtyre ngjarjeve, Enver Hoxha filloi të lakohej në gojit e shumë qytetarëve turk, si përfaqësues i politikës së drejtë dhe parimore në marrëdhëniet midis vendeve. Pohon diplomati shqiptar. Komandanti i armatës parë të Stambollit gjatë një vizite kortezie që i bëra në pranverë vitit 1972, me rastin e emrimit tim në postin e konsulit të përgjithshëm në Stamboll, duke folur për marrëdhëniet e mira dhe miqësore midis dy popujve tanë, në nënvizoi se shqiptarët në Turqi janë pjesa e respektuar të shoqërisë turke. Ata i kanë dhënë kësaj shoqërie dietarë të mëdhenj në gjitha fushat dhe komandant të shquar e me emër në histori. Kontributi shqiptarëve ka qenë dhe metet i pranishëm kudo. Kështu shkruan ditarin personal Ali Ymeri, ish diplomati shqiptar për 20 vjet në Turqi, fragmentet të cilit i ka përgatitur autori Leonard Veizi dhe publikuar në gazetën Dita.al. Si pas ti, janë të panumur personalitetet që kontribuan shumë, sidomos pas viteve 60, në forcimin e miqësisë turko-shqiptare, dhe që i dhanë kësaj duke çliruar në paregjykimet ideologjike, një përmbajtje të re. Faleminderit.